Si shumë britanikë të tjerë, Jonathan dhe Beverly Bignell zgjodhën Spanjën si destinacion pushimesh për vite me radhë. Me vonë blenë një shtëpi pushimi dhe jetonin më shumë në Spanjë se në Britani. Përfundimisht ata vendosën të dilin në pension para kohe dhe të jetonin përgjithmonë në Spanjë. Për shkak të Brexitit, ata aplikuan për qëndrim të përhershëm në Spanjë. And then obviously the decision was made. U votua për Brexitin, askush nuk e dinte se çfarë do të ndodhte. Ne nuk donim të ishim më në Mbretërinë e Bashkuar sepse ishte vendimi më i keq që mund të marrë një vend. Tani është shumë e vështirë që britanikët të shkojnë për të jetuar në vendet e BE-s, por të lashë ka dhe për ata që tashmë kishin një shtëpi të dytë atje. And if they drive it on a UK license they really është e paligjshme në Spanjë që t'i japësh makinës me patent britanike. License, unless it's a hire car. So all these little things will eventually trip. Gjithë këto gjëra të vogla përfundimisht do të trembë njerëzit nëse ke targa britanike, me siguri që do të ndalojnë polici dhe do të pyes për patentën dhe prej sa kohë je në Spanjë. Këto vështirësi duket se kanë patur efektin e tyre pasi më pak britanik shkojnë në Spanjë pas Brexitit. Nicole është agjente e britanike e pasurive të patundshme në qytetin bregdetar Sitges. Ajo ka nxjerrë në shitje këtë shtëpi pushimi, sepse pronari britanik nuk dëshiron ta mbajë më. A lot of Brits stopped coming or shumë britanik nuk po vinë më dhe nuk po blejnë shtëpi si rezultati i pasojave nga Brexiti. Edhe pas kaq shumë kohësh, rreth 4 vite, gjërat nuk janë sheshuar. Ata që donin të blinin nuk blen dhe shumë britanik i shitën shtëpi që kishin këtu si rezultati i Brexitit. Nëse nuk u përmbahen rregullave të reja të qëndrimit në Spanjë, britanikët e vendosur atje rrezikojnë të humbasin shërbime shëndetësore. Ndryshe nga më parë, tani atyre duhet të paguajnë për mbulim shëndetësor. Po ashtu ata rrezikojnë përjashtimin nga fushata kombëtare e vaksinimit. Procedurat e reja doganore gjithashtu kanë sjellë vështirësi për britanikët që jetojnë në Spanjë. Shumë artikuj ushqimor që ata porosisin në Britani nuk arrin në kohë ose fare. We've got a lot of trouble getting things. Ne kemi shumë të vështirë për të sjellë këto gjëra nga Mbretëria e Bashkuar. Dogana na ka bllokuar një dërgesë nga një furnizues në Britani. Mes artikujve të tjerë kishim edhe vezë për Pashkët. Pashkët kaluan dhe vezët ende nuk janë lejuar të kalojnë. Rreth 300.000 britanikë janë regjistruar si banorë të përhershëm në Spanjë. Aktualisht vetëm britanike që sigurojnë një vizë qëndrimi, që shërben si një biletë e artë, do të lejohet të shijojnë pensionin në Spanjë.